Një emision ekskluziv Ky emision përkrohet nga Bira Belge, Install Engineering, Toni Kompani, Aeroklima. Përshëndetje shikues të nderuar. Po takohemi në emisionin Shtylla në episodin e fundit për këtë vit kalendarik, e prodhuar ekskluzivisht nga Kosova Press për ekonominë. Tema kryesore pjesës së parë gjatë këtij emisioni do të jetë rritja e tatimit në pronë. Do të flasim po ashtu në studio për këtë temë. Gjithashtu, as këtij emisioni nuk do t'i mungojnë tregimet për sukseset. Zakonshëm, edhe kësaj radhe, në fillim do t'i ndjekim titujt kryesor të këtij emisioni. Nga java tjetër, tatimi në pronë rritet për 200%. Kjo pas vendimit të marrë në vitin 2024, por që atëherë ishte shtyer, teksa tash viti i ri na gjen me rritje të tatimit në pronë. Në studio do të flasim me drejtorin e ATK-s, Mentor Hysenin. Po për rritjen e tatimit, do të flasim edhe për të hyrat që këtë vit janë mbi 1 miliard euro. Në rubrikën Momentum do të flasim për kompaninë e sigurimeve që ka mbi 150.000 klientë. Madje, këtë vit ka paguar mbi 2 milion euro për kompensim tek vetëm një biznes. Historia e Liridona Bujupaj, si nisi biznesin e saj të vogël në fushën e organizimit të eventeve. Në fillim, përmes storjes së përgatitur nga kolegja Erlinda Krasniqi, do të kuptojmë më shumë për vendimin që rrit tatimin në pronë nga viti i ardhshëm. Në fakt, ky vendim është marrë në fund të vitit 2024, por zbatimi ishte shtyer për vitin që po hyjmë. Me këtë vendim, tatimi në pronë do të dyfishohet. Tatimi në pronë në Kosovë pritet të shënojë rritje mbi 200% pas dështimit të miratimit të ligjit për ndarjen buxhetore në kuvend. Ligji për tatimin në pronë që përfshin shkallën progresive të tatimit ishte miratuar në vitin 2024 dhe zbatimi i tij ishte planifikuar për vitin 2025. Gjatë periudhës së fushatës zgjedhore në vitin 2025, zbatimi i shkallës progresive u shty për vitin 2026 për të krijuar hapësirë për rishikim ligjor dhe koordinim me komunat, të cilat kishin kërkuar lehtësime për qytetarët dhe bizneset. Vendimi për shtyerje u bë ligjërisht përmes ligjit për ndarje buxhetore të miratuar në dhjetor 2024, që siguroi bazën ligjore për këtë shtyerje. Drejtori ekzekutiv i Asociacionit të Komunave të Kosovës, Sazan Ibrahimi, paralajmëroi se tatimi në pronë për prona komerciale mund të rritet mbi 200%, nëse nuk ndryshohet vendimi i Ministrisë së Financave lidhur me aplikimin e shkallës progresive të tatimit në pronë. Neve si Asociacioni Komunave të Kosovës edhe para disa viteve kemi kërkuar që ky ligj për tatimin pronë të amandamentohet në mënyrë që taksa progresive mundësisht të hiqet nga ky ligj, sepse taksa progresive ndikon në ngritjen e fakturave për qytetarët, po gjithashtu edhe për bizneset. Mirë po më së shumti për bizneset në këtë rast, për prona komerciale. Nëse vlerësohet se sa kanë paguar këtë vit bizneset dhe në vitin e ardhshëm, nëse nuk ndryshohet vendimi i Ministrisë të Financave, atëherë tatimi në pronë për prona komerciale mund të shkojë më shumë se sa 200%. Domethënë neve kemi bërë një analizë në bazë sa tani paguajnë bizneset dhe sa do të paguajnë vitin e ardhshëm nëse nuk pezullohet ky nen, nëse vlera e pronës komerciale është rreth 7 milion euro, atëherë deri më tani taksa tatimin pronë është paguar rreth 11.000 deri në 12.000 euro. Mirë po me këtë nen, me shkallën progresive të tatimin pronë, i njëjti biznes do të paguajë rreth 26 deri 26.500 euro, 26.500 euro tatimin në pronë, do të thonë që i bjen mbi 200%. Asociacioni Komunat Kosovës po shpreson që Ministria e Financave të marrë vendim për shtyrjen e afatit të lëshimit të fletpagesave për qytetarët dhe bizneset. Neve po shpresojmë që Ministria e Financave do të merr një vendim për shtyrjen e afatit të lëshurjes së
flet pagesave për qytetarët dhe për bizneset, sepse afati se kur shohen këto faktura tek bizneset është prej datës 1 janar deri me 31 janar. Neve do presim se cili do t'jetë qëndrimi i Ministrisë Financave në këtë rast, sepse ata mund ta marrin një vendim për shtyrjen e afatit të lëshuarjes së fakturave ndaj qytetarëve dhe ndaj bizneseve. Kryetarët e komunave janë ankuar në Asociacionin e Komunave të Kosovës, sepse bizneset kanë bërë presion tek kryetarët e komunave, duke menduar që komunat janë kushtemeshton fajtore për ngritjen e mundshme të fakturave të tatimin pron, ashtu siç është aloduar në të kaluarën kur janë ngritur fakturat e tatimin pron për qytetarët e Republikës së Kosovës. Dhe jemi duke pritur sepse vitin e kaluar Ministria e Financave e ka parapo në ligjin për buxhetin për këtë vit edhe ka pezulluar këtë nen. Do ta shohim deri në fillim të janarit se a do të marrë ndonjë vendim Ministria e Financave sa i përket kësaj mundësie, dhe nëse jo, atëherë si asociacion do të kërkojmë nga Ministria e Financave që mundësisht ta shtyjë shimin e fakturave deri në fund të marsit. Shqetësimet janë të pranishme edhe te sektori i bujqësisë. Fermeri Valon Vehapi, i cili kultivon drithra në rreth 200 hektar tokë dhe shumicën e engastrave i ka me qira, shprehet se rritja e tatimit në pron do të rëndonte më shumë buxhetin e fermerëve dhe do ndikonte drejt për drejt shtresën më të varfër. Tatimi pron, nëse i bojmë për ngastrat e bujqësisë, tokat që i punojnë katunart. Tash unë për shembull që jam si bujq komercial, edhe i kam thujse 100% ngastrat në qira. Nëse një ngastër është konë prej 100 euro dhe 200 euro e kemi pagu për hektar qiron. Tash, sa do t'jetë kjo pjesa e tatimit në pron, do të na bartët neve si bujq. Do të thotë tatimin pron në ngastrat e bujqësisë, nuk po flas për shtëpia, për ndërtesa, për objekte të mëdha. Po për tokën bujqësore do t'i prek drejt për drejt shtresën më të varfër të shoqërisë. Çmimi komunikonon se këta kanë shkuar me një farlloj e kanë këshyrën sa e ka vlerën toka, nëse 1 hektar toka ka kalu vlerën e 50.000 euro, e ka me pas tatimin pron, dikun 1 hektar deri në 70 euro hektari ka me pas. Çka do t'jetë një kosto e papërballueshme për bujqit. Kjo a di ç'është puna vjen? Me një anë për krah me mjetë e subvencioneve, anën e kundërt kthehet edhe ta merr atë pjesë. Megjithatë, sipas ministrit në detyrë të financave Hekuran Murati, tani nuk është më e mundur që vendimi të shtyhet sërish pa miratimin e kuvendit për ligjin për ndarjen buxhetore. Pa këtë ligj, shkalla progresive rrezikon të hyjë në fuqi pa asnjë ndryshim, duke rritur ndjeshëm faturat për qytetarët dhe bizneset, përfshirë pronat komerciale. Ministri në detyrë i financave Hekuran Murati thekson se pa një qeveri të re të formuar shpejt dhe pa miratimin e ligjit për ndarje buxhetore, nuk është e mundur të bëhen ndryshimet e nevojshme ligjore. Ligji për tatimin në pronë në Kosovë përfshin shkallën progresive të tatimit për pronat individuale, pronat komerciale dhe tokat bujqësore. Zbatimi i kësaj shkalle progresive është shtyer për vitin tatimor 2026 përmes ligjit për ndarjet buxhetore për vitin 2025 me 12 dhjetor 2024. Po besoj që keni pa që në ligjin për ndarje buxhetore, projekt ligjin që kemi dorëzuar në kuvend, është para pa shtyra, sepse ne kemi para pa që të ndryshohet ai ligj në koordinim me komunat, se kemi pa që komunat kanë kërkuar të bëhet ndryshimi, por ja që, siç e dini, partitë opozitare nuk e votuan projekt ligjin për ndarje buxhetore, kështu që tash na mbetet që të sigurohemi që do të kemi qeveri sa më shpejt që është e mundshme, e kjo mundsohet vetëm me një rezultat ku lëvizjeve dhe ndosim me partnerët të koalicionit e përsërit një rezultat të ngjajshëm sikurse në vitin 2021. Pra që qeveria të formohet në afat rekord dhe të bëhen ndryshimet e nevojshme, të miratohet ligji për ndarje buxhetore, si dhe pastaj të bëhen edhe ndryshim plotësimet e ligjeve të tjera të nevojshme. Faleminderit. Për tatimet, do të vazhdojmë të flasim gjatë intervistës në kuadër të emisionit Shtylla. Me ne në studio është drejtori i përgjithshëm i administratës tatimore të Kosovës, zotri Mentor Hyseni. Zotri Hyseni, mirë se erdhët. Mirë se u gjej. Po e nisim këtë bisedë me informacionin që tashmë vetë se e keni prezentuar. 1 miliard euro të inkasuar gjatë këtij viti. Fillimisht pra po flasim për këtë, por nga ajo që keni prezentuar minimalisht 50 milion euro, më shumë i keni mbledh këtë vit. Nga kjo rritje? Në parim, sot, përderisa vija këto, domethënë hyrat vjetore përfundimisht janë ndikon 1 miliard e 40 milion.
Me këty në përqindjo diko 11% krahasu me vitin para prak, që i bie diko jo 50, po 110 milion më shumë se sa vitin e kalim. Pra, atë kë ka shënu një rritje prej 11% krahasu me vitin para prak, po nëse e këshyrë këto pak në historik, në 5 vitet e fundit, prej vitit 2021, ka një rritje mesatare diko prej 18%, kur këta e krahasën me rritjen e brutoproduktit vendor, që është mesatarisht rreth 5.5%, i bie që ka një tejkalim gati një 250% në krahasim me rritjen e brutoproduktit, që kjo është një tregues që Kosova si bizneset po fiskalizohen në mënyrë të mirë të mbarë. Pra, Por janë diku edhe 7 ditë, a do të ketë edhe të tjera inkasime? Po, të na janë të rëndësishme data 15 edhe 20, po normalisht këto data reflektojnë një ditë ose 2 më vonë, varësisht nëse është sikur kësaj radhe kur deklarohet të vëshëmet 20, nëse është vikend, mandej mirë dita e parë javës së ardhshme, e mandej reflektohen në sistem të nesërmen, që sot është dita kur reflektohen më së shumë. Sa është shuma totale e borxheve tatimore në Kosovë? Tek pjesa e borxheve është jashtëzakonisht një fond i madh i borxheve që është grumbulluar ndër vite, shkon diku rreth 600 milion, e kalon 600 milionëshin. Pra kjo është, kisha mujt me thonë që nashte pjesa më fragjile e ATK-s. Pra diku 60% e këtyre vjetore që kemi mujt me mbledh si vjet, është fondi i borxheve që është grumbulluar ndër vite. A ka ndonjë plan konkret të inkasohen edhe këto 600 milion? Normalisht që na jemi tu mendu me ristrukturu pjesën e mbledhjes së borxheve, për faktin që po tham pjesa më fragjile për arsye se kjo njësi është koncentru kryesisht në qendër të Prishtinës edhe i kalon departamentet rajonale, këtë drejtoritë rajonale, pa funksion atje të mirëfillt. Kështu që borxhet e ka pas përgjegjësi me mbledh qendra e Prishtinës, edhe unë kum konsideru si drejtor i ri që ju ka hek një pjesë e përgjegjësisë drejtorëve rajonal për ata çfarë shkruajnë, nuk e kam pas përgjegjësi me mbledh. Edhe ideja është që këto me bën një ristrukturim që kryesisht njësitë fillestare, se mbledhja e borxheve është ndodhur një 4 njësi, për qëllime teknike, po e them që njësia parë dhe dytë, ata bojnë thirrjen, domethënë është një qasje më e butë krejt në fillim mas 10 ditë që krijohet borxhi. Mandej njësia dytë fillon me vendosjen e barrës për mi pasurinë që e kanë ata, edhe bllokimin e llogarisë, e njësia e tretë bën konfiskim. Tash njësinë e parë dhe të dytën po mendojmë me i dërgu na për rajone, cilat kanë me qenë përgjegjësi e drejtorëve rajonal. Me njërën anë, ata kanë mu vlerësu edhe për mbledhjen e borxheve, edhe në anën tjetër ata kanë mu konë të vëmendshëm kur shkruajnë borxhe ose kur kontrollojnë biznesit që ajo shumë që shkruhet duhet edhe mu mbledh. Cilët sektor kanë kontribuar më së shumti në rritjen e të hyrave tatimore? Po tash me sektorët është pak problematike me ditë, sektorët ma problematik i dim, ndërsa natë e tatimet ma shumë e masëm me llojin e tatimeve. Për shembull, TVSH-ja bën pjesë diku me 45.5%, 49.5% të hyra përgjithshme. Diku me 29 janë tatimet të ardha personale dhe 21 janë tatimet të ardha në korporata. Ma e rëndësishme është me tregu çfarë tregon kjo përqindje e të hyrave sipas ndarjes tatimore, sesa me këshirë cili sektor prodhon më shumë. Në këtë aspekt tregon që Kosova është më shumë shoqëri konsumuese. Që bie se tatimi mbi lirën e shtuar është tatim në konsum. Nuk është tatim në investim ose në fitim që bëhet. Kështu që në njërin anë tregon që shoqëria kosovare është shumë konsumuese, pra prodhimin e kemi tullt, edhe në anën tjetër tregon që ka fiskalizim këtë të mirë të pjesës së bizneseve cilat merren me shitje ose prodhim në Kosovë. A falen ndonjëherë borxhe tatimore dhe sipas cilave kritere? Po, ligji ka parapa që periudha kur një tatim bëhet më i pambledhshëm është 10 vite. Pra, në momentin kur është kriju, deri në 10 vite administrata tatimore e Kosovës ka të drejtë me kërkuar të borxh. Edhe mi zhvillu të gjitha çdo procedura që janë në departamentin e mbledhjes së borxheve, mirë po mas 10 vite mandej hub këtë drejtë. Që i bie në bazë të kërkesave ligjore, mandej këto borxhe ose do të mu shly ose do të mu fal. Deri më tash ato që ka përdori ka qit këto si tatim pagues në
prej pjesës aktive në pasiv, edhe nuk i ka trajtuar ose ligjërisht nuk i të drejtë më mbi mbledhja të borxhe. Mirë po ligjvënësit kanë parapas që deri në këto 10 vite ti dush si ATK dush me marrë të gjitha masat e nevojshme, terit edhe të konfiskimi për me provu me mbledh një borxh. Nëse ai mas gjitha këtyre masave bëhet i pambledhshëm, atëherë hyn në fuqi procesi i faljes së borxhit mas 10 vite kur edhe ato plakën. Po flisni pra edhe për një fiskalizim të mirë, si qëndron situata në 4 komunat veriore, si pjesë pra më problematike? Pjesa e 4 komuna është pak më komplekse, jo vetëm për administratën tatimore, po edhe për krejt shërbimet që ofrohen atje. Megjithatë, ne kemi filluar një proces të fiskalizimit atje përmes procesit të stikersave, që në projekte i stikersave, ku një stikers me formatin A3 vendoset në secilin biznes që është i regjistruar. Kjo ka për qëllim me pasë që cilat janë bizneset tjera që operojnë e cilat janë të paregjistruar. Në aktivitetin kryesor kemi filluar në komunat e Veriut, mandej kemi përfshirë dhe gjitha komunat e Kosovës. Kështu që qëllimi është me mri, me i regjistru gjitha ato biznese dhe me fiskalizu. Procesi është duke i mirë, kemi filluar edhe me rekrutimin diku të 60 praktikantëve, të cilët do të shpërndahen në regione, vetëm për këtë qëllim të implementimit të këtij projekti që po mendojmë që na i merr diku 6 muaj. Edhe besoj që ka më qenë hapi i parë që ka me ndihmu në luftimin të mirëfillt të ekonomisë jo formale. Për faktin që në periudhën e kaluar ATK-ja në shumicën e rasteve edhe analiza e rrisjeve kur bëhet kryesisht me bizneset që i ka tashmë në evidencë, në sistem të dhëna. Mirë po, ideja e stikersave është me pru numër më të madh të bizneseve që operojnë e që janë të paformalizuar. Pra, tentojmë me bëni shtrirje horizontale të numrit të bizneseve, rritjen e numrit të bizneseve, që kjo më vonë do të na përkthehet në rritje edhe të tyrave tatimore. Si përzgjidhen bizneset? A ka raste kur bizneset ankohen për kontrolle selektive? Tash të them të drejtën, kur kom ardhur për i gushtit të këtij viti, në ATK ka qenë një procedurë që 90% të bizneseve që kontrollohen bazë të analizës së riskut, që është një departament që bën analizën e riskut si platforma i analizon diku një 72 faktor për me vlerësu se cili biznes në cilin kategori të riskut është. Normalisht kur ki staf pak, është e rrugës që ti me orientu të bizneset që kanë risk më të lartë. 10% të bizneseve tjera ju dhon liria drejtorëve rajonal me përzgjedh ata në bazë të dyshimeve që i kanë në terren, në bazë të inspektorëve që i sjellin. Nashtë është vendimi i parë, po më duket është vendimi i të parëve që e kam marrë që edhe kjo pjesa e 10% nuk do të më konë subjektive, ata kanë të drejtë drejtorët rajonal me inspektor me propozu, po megjithatë edhe çato raste që propozohen që ai 10% ka me hinë analizë të riskut, me po analiza nëse ka në rast tjetër që pret në atë region me risk më të lartë që do të më kontrollu para këtyre që i kam propozu. Ose nëse propozimi i tyre është konsideru efektiv edhe analiza e riskut e qetë që është në risk të lartë, atëherë kontrollohet. Po nëse e qetë që është në risk të ulët, nuk ka arsye më kontrollu vetëm pse ka propozu një inspektor. Kjo mandej e zvëglon që të qasjen selektive për kontrollim të bizneseve, me qenë se them të drejtën e 90% prapë është bërë me analizë të riskut. Po na kemi dashur me hek edhe që 10% që mos me lënë as më të voglin dyshim që bizneset me dyshu që ATK-ja i kontrollon ato në mënyrë selektive. Tatimi në pronë në Kosovë pritet të shënon një rritje mbi 200%. Ky vendim u mor në fund vitin 2024, por u shty. Teksa tash nga 1 janari do të hyjë në fuqi. A mund të na sqaroni pak këtë? Unë besoj që kjo është tatimi mbi pronë është jashtë domenit të ATK-s. Është tatim që në bazë të ligjit për veçëverisje lokale është e hyrje dedikuar për komuna, edhe caktohet mbledhet prej atyre, kështu që nuk ka të bëjë me pjesën e ATK-s. Edhe kisha pas shef me qenë i rezervuar për atë çështje. Është çështje politikave tjera fiskale që nuk bën pjesën e ATK. A pritet ndryshime të tjera në politika tatimore në vitin e ardhshëm? ATK-ja është implementuese e ligjeve dhe politikave. Kryesisht ndryshimi politika bëhet në Ministrinë e Financa, Punës dhe Transferave, e mandej na jemi implementues të tyre. Kështu që tash për tash nuk ka ndonjë farë ndryshimi të politikave tatimore, por normat janë ato që kanë qenë
10% mundemi mu krenu me ata që jemi nashti me norma tatimore ma tulta në rejën që kjo ka mundësi mu përdorë si incentiv për ardhjen e bizneseve të reja prej rajonit. Një vendim i fundit është ai edhe rritja e pagës minimale, që fillimisht do të jetë 425 euro e nga korriku në 500 euro. A mendoni se do të ndikojë kjo në informalitet, pasi që bizneset dhe odat e bizneseve thonë se nuk janë konsultuar për një vendim të tillë? Lidhja e rritjes pagës minimale me informalitet nuk është e qëndrueshme. Na i kemi diku 457.000 punëtorë mesatarë që lajmërohen në baza mujore në ATK, edhe ku thash përpara që 49.5% janë të hyrat nga TVSH-ja, vetëm 29% nga të hyrat në ardhat personale. Kjo tregon që të hyrat në paga tatohen mjaft pak. I bie që me rritjen e pagës minimale, ose me rritjen e pagës në përgjithësi që rritja e pagës minimale i ngreta në gjitha kategorinë e paga, për ATK në për shtetin ka me shënu rritje të tyrave tatimore. Nuk e shoh ndaj farë ndërlidhje me informalitetin që është në ngritjes së pagës minimale. Si e konstatoni, a është subjektive? Rritja? Po. Unë e konsideroj që ato që bëjmë politikat kanë bërë analiza paraprake, nuk duket që është subjektive. Rritja e pagës minimale ka pësu rritje, domethënë, qysh prej viteve. E di që në 5 vitet e fundit është rritë më shumëti, po kjo prap shkon në thrymin e qasaj që na pak kemi të ardha në tyrat personale, e në tyrat e korporatave, e shumë më shumë kemi të ardha në tyrat nga TVSH-ja, që i bie rritja e pagës edhe rritja e fitimeve brenda bizneseve është në favor të ndjekjes së standardeve ndërkombëtare sa i përket uljes së TVSH-s si përqindje. Për shembull, në shtetet e zhvilluara të Bashkimit Evropian bëjnë pjesë diku me 25% hyra tatimore nga TVSH-ja, përderisa te na shkojnë diku 50% që është 100% i asaj që ka shtetet e zhvilluara të Evropës. Drejtor, një temë tjetër. Si trajtohen të ardhurat e diasporës që investon në Kosovë? A ka lehtësime për mërgatën që ha biznese dhe i shmangët tatimi i dyfish për qytetarët jashtë vendit? Kosova ka marrëveshje ndërshtetërore me shumë shtete, diku 27 nëse nuk gaboj, është numri i marrëveshjeve që i kemi me shtetet, edhe këto marrëveshje kanë për qëllim eliminimin e tatimit dyfish në ekonomi. Pra që nëse dikush për të njëjtin fitim ka pagu me një shtet tjetër, këto marrëveshje i mundsojnë me shmangë që tatimin e dyfisht. Sa i përket mërgatës, nuk ka ndonjë farë politike fiskale e cila i vën në pozitë më të lakmueshme sa i përket çështjes së tatimeve ose hapjes së biznesit. Na po mundemi me bë lehtësira për hapjen e bizneseve, që na për komuna të ndryshme kemi kriju modelin bashkë me ARBK në One Stop Shop, që me një institucion ata mund me bë regjistrimin e biznesit, hapjen e llogarisë në ato kështu me radhë, po nuk ka diçka politik të veçantë për pjesën e mërgatës. Një nga ankesat tuaja që patët në konferencën e fundvitit ishte edhe ajo për mungesë kapacitetesh. Cilat janë kërkesat tuaja? Pse nuk po mund të zgjeroni kapacitetet? ATK-ja sot ka dikon në mungesë 186 punëtor, sot kur po flasim. Ky numër varion, se dalin kur ki parasysh numrin e 700 punëtorëve, disa dalin në penzion këtë vit, disa në tjetrin, pra mesatarja e dalis në penzion gjatë vitit o diku 30. Pra i bie që nëse flas 2 muaj përpara, unë flas 186, në thëmë 185 ose 84. Sot është mungesa 186 që i bie rreth 30% të stafit aktual që e ka. Pra, me mungesë të 30% që ATK-ja ka mbri të hyrat, dhe me thonë, diku rreth 2.5 dhe 3 nën targetet që i ka caktuar Ministria e Financave. Mundë me thonë që është një handicap sa i përket pjesës së ATK-s. Na gjithmonë themi që kemi administratë publike të stërngarkume, po kjo zvoglimi i numrit të stafit në administratën publike shkon krah për krah me pjesën e digitalizimit. Cili është plani jonë për vitin e ardhshëm, është kryesisht rekrutimi i stafit të ri, edhe në anën tjetër digitalizimi i shumë proceseve që i liron tani pjesën e stafit që mu marrë me çështje tjera. Pra mundë me thonë që këto shkojnë bashkarisht digitalizimi edhe çështja e stafit,
që ato që po mundohemi me bëhe në plan të vitit 2026. Sot bile nënshkruva planin për pjesën e rekrutimit për vitin 2026, që është një numër tash 186 që po mendojmë mi rekrutuar për konkurse të ndryshme. Cilat janë targetet? Targetet janë prap diko një 13% më lartë se ky vit. Që i bie, pritjet e Ministrisë Financave, Punës dhe Transferit janë që ATK-ja ka me mri me ull ekonominë jo formale edhe më shumë se vitin e kaluar, për faktin që parashikimet për rritjen e bruto produktit janë shumë më të ulta se sa përqindja që është caktuar si target. Në këtë aspekt, na do të më konë vigilent, sidomos me pjesën e rekrutimit stafit, pjesën e digitalizimit, edhe luftimin e ekonomisë jo formale për me mujtë me mri këto targete, që unë besoj që janë të arritshme. Zotri Hyseni, faleminderit për intervistën dhe që ishit pjesë e shtyllës. Faleminderit për mundësinë, kënaqësi si gjithë. Në vazhdim do të mund të ndjekim një histori suksesi. Do të flasim për kompaninë e sigurimeve Euroseg, e cila është shtëpi e sigurimeve për mbi 150.000 klientë. Gjatë kësaj historie, mund të kuptoni se cila kompani ka përfituar 2 milion euro kompensim nga Euroseg. Me mbi 1.500 klient aktiv dhe më shumë se 200 të punësuar në gjithë Kosovën, Euroseg sot përfaqëson një nga historitë më të qëndrueshme të suksesit në industrinë e sigurimeve. Por kjo pozit nuk erdhi lehtë. Kur zoti Morina vendosi të sjellë Euroseg në Kosovë në vitin 2015, shumë kush mund të kishte dyshuar. Tregu i sigurimeve nuk ishte i stabilizuar, por vizioni i tij ishte i qartë, të krijonte një kompani që jo vetëm të funksionante, por të shndrohej në lider, duke ofruar siguri dhe besueshmëri për qytetarët. Sot, Euroseg nuk është vetëm një kompani sigurimesh, është një emër që simbolizon stabilitetin, besueshmërinë dhe standardet e larta. Qytetarët e Kosovës ndihen të mbrojtur për shëndetin, udhëtimet e tyre, madje dhe për bizneset që drejtojnë. Çdo shërbim që ofrohet ka një standard ndërkombëtar dhe çdo klient ndjen siguri se po mbështetet nga një kompani e fortë financiarisht dhe besueshme. Shoqëri Bytyqi, zëvendës kryeshef ekzekutiv dhe drejtor financiar në Euroseg, tregon se ideja e hapjes së kësaj kompanie në Kosovë erdhi nga përvoja e pronarit Kadri Morina në Shqipëri dhe vizioni për të zgjeruar investimet jashtë vendit, veçanërisht në troje shqiptare. Investimi i tij krijoi mundësinë për një kompani që të kontribuante në mënyrë të jashtëzakonshme në zhvillimin e industrisë së sigurimeve, duke vendosur standarde të reja qeveriseje dhe menaxhimi. Ideja e fillimit të aktivitetit në Kosovë është si rrjedhoja e një vizionit të madh që ka pronari zoti Morina në grupit Euroseg. Ai duke pasur një përvojë të madhe në fushën e sigurimeve së pari në Shqipëri, ishte vizioni i tij që investimet e tij mos të jenë të fokusuara vetëm në kufit brenda Shqipërisë, por të përfshihen edhe jashtë Shqipërisë, sidomos në tojet shqiptare. Edhe kishte një qëllim që të jetë edhe prezent në Kosovë. Ky ishte qëllimi parësor kur zoti Morina vendosi që të investojë në Kosovë. Ky ishte në periudhën diku në 2015, kur situata në kompaninë e sigurimeve nuk ishte aq stabile, dhe investimi i tij e bëri që të krijohet një mundësi për një kompani e cila do t'i kontribuante në mënyrë të jashtëzakonshme zhvillimit të industrisë së sigurimeve. Pra ky ishte vizioni parësor dhe pastaj sjolli një vizion me një standard këtë lartë të qeverisjes, me një standard ndryshe sa ishte parë deri më sot në fushën e industrisë. Dhe si pasojë sot jemi në një pozicion që kompania Euroseg luan një rol të rëndësishëm në fushën e sigurimeve, ka krijuar një stabilitet të qëndrueshëm, ka krijuar parametra të lartë financiare, e cila po kontribuan tashmë jo të vetëm në fushën e sigurimeve, në industrinë e sigurimeve, por po jep kontribute edhe të tjera të fushat të ndryshme. Por Euroseg nuk mat sukses vetëm me shifra financiare. Suksesi matet me besimin që kanë klientët, me bashkëpunimin me partnerët dhe me kontributin në fushat të tjera, si kultura, sporti dhe humanizmi. Eurosegu ka krijuar një standard të ri të qeverisjes në industrinë e sigurimeve, dhe si rrjedhoi tashmë kompania e sigurimeve është kompania jonë, Eurosegu është lider në fushën e sigurimit, sidomos në fushën e sigurimeve shëndetësore, ku ka krijuar një besueshmëri dhe një siguri për gjithë qytetarët, jo vetëm brenda Kosovës,
Sot qytetarët e Kosovës ndihen më të sigurt për shëndetin e tyre, ndihen më të sigurt edhe në udhëtimet e tyre, pra nuk e kanë brengën sepse kanë mbrapa një sigurim i cili ju rrin me qëndrueshmërinë e tij financiare dhe me besueshmërinë e madhe që ka kriju. Po ashtu, shërbimet cilët sot ofrohen nga Eurosigu kanë një standard të lartë ndërkombëtar që gjejnë një besueshmëri të lartë të klientët tonë. Pra thjesht ne si kompani e sigurimeve, jo vetëm që jemi lider në disa produkte kryesore të fushës e sigurimeve, por kemi kriju një besueshmëri të lartë të klientëve. Pra Eurosigu nuk e matë suksesin vetëm me shifra, po pavarësisht që me shifra qëndrojmë në nivel të lartë të qëndrueshmërisë financiare, por suksesi jonë matet me besueshmërinë që është kriju te klientët, me bashkëpunimin që kemi me partnerët e ndryshëm, si edhe kontributi jonë që tashmë është i përhapur edhe në fushën humanitare, në fushën e kulturës, të sportit, po e bëjnë shumë më atraktive kompaninë tonë që sot jemi në treg. Për të përballuar konkurrencën, Eurosig ka sjellë një qasje ndryshe në shërbimet dhe qeverisje, duke rritur vazhdimisht numrin e klientëve dhe stabilitetin e kompanisë. Sot, mbi 200 të punësuar dhe mbi 150.000 klientë përfitojnë nga korektësia dhe përkushtimi i stafit. Me një qasje ndryshe të ofrimit të shërbimeve, me një qasje ndryshe të qeverisjes, pra duke sjellur një përkushtim të stafit të kompanisë, që ka kriju besueshmërinë e lartë, dhe kjo tregon nga vetë fakti që kompania në çdo vit ka pas rritje të vazhdueshme, rritjen e qëndrueshmërisë stabile, dhe kjo ka kriju një stabilitet për vazhdimin me sukses në çdo vit. Pra ofrimi i këtyre standardeve të larta ka bërë që të krijojnë këtë favorizim në karshi edhe konkurencës e cila nga njerë nuk është edhe lehtë. Sot kompania jonë, Eurosigu, është lider në pagesat e dëmeve, pra një kthim i besueshmërisë që klientët ja valen. Pra është pothuajse ne jemi mbi 16% të pjesës e dëmeve në tërësi dëmet që paguhen në Kosovë, që është një vlerë e konsiderueshme, pra kthehet me miliona euro brenda një viti tek klientët e cilët kanë përkushtim të dhe besueshmëri të kompania jonë. Me një qasje ndryshe të ofrimit të shërbimeve dhe përkushtimin e stafit, kompania ka rritje të vazhdueshme dhe stabilitet të qëndrueshëm. Nga viti 2015, kur është bë pronë Eurosigu, pra zoti Morina, kompania vazhdimisht ka pas rritje të stafit, bashkëpunëtor të ndryshëm, dhe sot themi me kënaqësi se jemi diku mbi 200 punësuar në Kosovë, të cilat vazhdojmë me përkushtimin e tyre që të krijojnë një ambient të sigurt dhe të qëndrueshëm edhe për biznesin tonë, por një besueshmëri edhe për gjithë klientët tonë. Ne pothuaj që në çdo vit kemi rritje të numrit klientëve dhe kur themi rritje, është shtimi besueshmërisë të klientëve tonë, ku pothuaj kemi parafërsisht mbi 7.000 klientë në vit që neve na shtohen. Kjo falë besueshmërisë që kanë dhe korektësisë e kompanisë tonë ndaj shërbimeve të cilat i ofrojmë. Po ashtu mund të themi që numrit të cilën e kemi paraprak nuk na lëviz ose nuk na largohen si klient. Pra mbi 92% e klientëve që kemi të paraprak vazhdojnë të jenë pjesë e klientelës tonë, pra kjo është thjesht për shkak të korektësisë e kompanisë tonë, të stafit tonë dhe besueshmërisë që e kanë fituar. Vetëm këtë vit, kompania pagoi një dëmtim të madh prej 2 milion eurosh për kompaninë Elkos, duke treguar mbështetjen e saj të fortë ndaj klientëve. Nëse marrim shifrat e fundit, mund të jenë mbi 150.000 klientë që kemi aktual, të i përfshirë gjitha produktet e sigurimeve që ofrojmë, por nga ato sigurimet të detyrueshme deri te sigurimet të përgjithshme vullnetare, shëndetësore, sigurimet në udhtim, sigurimet që i krijojmë siguri ambientit të bizneseve, kur çdo pasiguri e mundshme që mund të krijohet bizneset e kanë sigurinë tek ne për të siguruar dhe për të pasur mbështetjen. Ne vetëm këtë vit kemi pas sa storje suksesit përveç rritjes së vazhdueshme, kemi pas edhe kthim të pagesës së dëmeve, ka qenë një ndër dëmet më të mëdha që ka shkaktuar një biznesit në Kosovë që është Elkosi, dhe kemi paguar vetëm një dëm është 2 milion euro, pra ku klienti jonë e ka pa mbështetjen tonë dhe sigurinë që ne ofrojmë. Por Eurosig nuk ndalet vetëm te biznesi. Investimet në sport, kulturë
dhe fusha humanitare e bëjnë kompaninë të prek jetën e njerëzve në çdo hap. Familjet e heronjve dhe policëve të rënë detyrë gjejnë mbështetje, të rinj gjejnë mundësi të zhvillohen dhe komuniteti ndjehet më i sigurt. Ne jemi financues të vazhdueshëm në fushën e kulturës dhe sportit, pa jemi sponsorizues të vazhdueshëm në sport për të dhënë mundësi zhvillimit këtyre aktiviteteve që të rritë të gjejnë një ambient sa më të mirë në vendin tonë. Po ashtu në fushën humanitare vazhdon kompania të financojë dhe të jetë pjesë kësaj fushë për arsye se njerëzit kanë nevojë edhe për këtë mbështetje. Na jemi financues të vazhdueshëm të familjeve të heronjve për policëve tanë cilët kanë rënë detyrë sidomos në pjesën veriore, ku për çdo vit kompania kontribon për të krijuar një stabilitet financiar për këto familje. Çelësi i suksesit të Eurosig është përkushtimi i stafit. Në çdo vit, kompania rritet, përmirëson shërbimet dhe krijon mundësi të reja për punonjësit dhe klientët. Mbi 200 të punësuar dhe mbi 150.000 klient sot përfitojnë nga besueshmëria dhe korrektësia që kompania ofron. Suksesi joni është arritur me përkushtimin dhe përgjegjësinë e stafit, se përndryshe nuk mund të ketë edhe kësi nivelit suksesit. Në anën tjetër, po ashtu, kompania krijon kushte të favorshme për të punësuar dhe vetë që edhe ata ta kenë një stabilitet edhe në punësim edhe për të ardhurët e tyre. Kushtet janë të mira, konsideroj që pagat janë mbi mesataren e të ardhurëve të përgjithshme që janë në Kosovë, normalisht pastaj varet edhe nga niveli i përgjithësisë të secili stafi ka. Performancat punësorëve tanë vlerësohet në çdo vit, pra rishikohet performancat dhe ngritet të ardhurat ngritën edhe në detyrë dhe mundësitë për jo vetëm për të punuar në Eurosig për stafin tonë, por edhe mundësitë për të krijuar karrierë, pra është një kompani e cila secili i ri mund të gjejë hapësirën e vet. Kjo është historia e Eurosig, një histori që tregon se një vizion i guximshëm, përkushtimi i stafit dhe besueshmëria ndaj klientëve mund të transformojnë një histori dhe të bëjnë ndryshim në jetën e njerëzve. Nga një ide në një kompani lider, Eurosig ka treguar se suksesi i vërtet është të bësh diferencën për të tjerët. Mbi gratë e shoqërisë sonë, familja rëndon më shumë. Mundësia për karrierë e biznes është më sfiduese. Por, në vazhdim, do të ndeshni një profil biznesi që erdhi si inspirim nga familja, nga fëmija e saj. Me gjithë sfidat, Liridona Bujupaj gjeti suksesin mes biznesit dhe familjes. Për Liridona Sabedinajn, dhuratat nuk janë thjesht objekte, ato janë emocione të paketuara me dashuri. Që fëmi, ajo e kishte artin brenda vetës. Ishte ajo mënyra e saj për të folur, për të ndruar, për të shprehur atë që ndjente. Edhe pse jeta nuk ja dha mundësinë të studiojë atë pasion, ajo nuk e la kur pas. Arti gjeti një rrugë tjetër për të dalë në dritë, përmes duarve të saj, përmes ngjyrave, detajeve dhe dhuratave që sot mbajnë emocione njerëzore. Historia e saj fillon në vitin 2016, kur hira e Vans Decor nisi të funksionoj vetëm online. Me shumë përkushtim dhe punë të palodhur, ajo ndërtoi hap pas hapi një emër që sot lidhet me dhuratat e personalizuara dhe dekore që flasin vetë. Në vitin 2021, Liridona mori një hap të guximshëm. Hapi lokalin e saj në Prishtinë, një hapësirë ku sot lindin ide, emocione dhe kujtime të paharrueshme. Por rruga drejt suksesit nuk ka qenë e shtruar me lehtësi. Si grua në biznes, ajo përballë me sfida të shumta. Përkraja morale nga familja dhe shoqëria ishte forca që e mbajti në këmbë, ndërsa financiarisht vendosi të ecë e vetme. Nuk pranoi ndihmë sepse donte të provonte veten, të shite sa larg mund të arrinte me besimin e vete dhe me punën e saj. Ka pasur momente të vështira, luhatje dhe pasiguri, por dorëzimi kur nuk ishte një opsion. Sot, fakti që vazhdon ende është suksesi i saj më i madh. Që nga viti 2016 operojmë vetëm online,
Në vitin 2021 ne morëm guximin të hapim edhe lokalin tonë në Ulpian, ku nga këto bëjmë dekore dhe dhurata të personalizuara. Për neve, si biznes, nuk është shumë rëndësi vetëm shitja. Ne interesohemi dhe fokusohemi te detajet, ne duam të krijojmë dhe të përqojmë emocione përmes punës tonë, po ashtu duam të lëmë edhe mbresat të klientët, që klientët tonë të ndahen të kënaqur dhe të kthehen përsëri tek ne. Rruga 35 vjeçares me biznes në Ulpian nuk ka qenë e lehtë. Megjithatë, përkraja morale nga familja dhe shoqëria kanë qenë kyçe. Për mua si femër në biznes nuk ka qenë edhe e lehtë, por unë pata përkrajen e familjes dhe të shoqërisë, më shumë pata përkraje morale, pasi që nga ana financiare desha të testoj veten, nuk kam pranuar ndihma financiare sepse doja ta shehja ku jam unë dhe sa unë do të mund të arrij. Mendoj që ka qenë sukses për mua, pasi që deri tash ende nuk jam dorëzuar. Normal që ka luhatje, ramje, ngritje, por mendoj që arrim t'i menaxhojmë me sukses. Artin e kam pasur pasion që nga fëmiria, nuk arrita ta studioj, orientova në studime në një lëmi tjetër, por prap nuk hoqa dorë, gjeta një mënyrë tjetër që unë ta shfaq atë brendësinë time kreative dhe po e zbatoj këtu në dekore dhe dhurata. Çdo vit për hir avans dekor shënon rritje dhe arritje të reja. Dhuratat për fëmijë janë me të përballueshme dhe përfshin produktet e personalizuara, si gota festive, çokolada dhe mbështjellje unike. Të gjitha të realizuara nga vetë ekipi i Hira Events Decor. Çdo vit shënon suksese të reja për ne. Do të thotë se cili vit është më i mirë se tjetri, arritjet i masim përmes bashkëpunimeve të reja që i marrim. Për këtë vit ende nuk e kemi nxjerr totalin, por deri tani viti i kaluar ka qenë viti më i suksesshëm për ne. Kemi edhe disa ditë që do ta kuptojmë se apo e kalojmë apo jo. Në ditë shkojmë deri në 30-35 varësisht prej kërkesës. Kur kërkesa është kolektive ndodh edhe 50, 100, varësisht edhe cila festë është. Çmimi i dhurata varion prej 10 eurove deri në pakot premium që mund të shkojnë deri edhe në 100 euro. Kryesisht dhuratat për fëmijë kanë çmime të ulët, 10-15 është maksimumi. Si vjet kemi personalizuar me një gotë festive, edhe gotat i personalizojmë ne. Disa lloje të ushqimeve, kryesisht çokolada, pastaj bëhet edhe mbështjellja e personalizuar. Gjatë verës fokusi është tek dekorimet e eventeve, nga ato familjare deri te eventet më të mëdha dhe korporative. Ndërsa dimri, veçanërisht fund viti, konsiderohet si periudha e dhuratave, ku kërkesa rritet ndjeshëm. Punën tonë e orientojmë sipas sezonave. Në sezonin e verës orientohemi më shumë ka pjesa e dekoreve, dekorimet e eventeve, tu fillu prej eventeve më të vogla familjare deri te ato që janë me numër më të madh të personave. Bëjmë edhe evente korporative, kemi disa bashkëpunime me disa firma. Po ashtu bëjmë edhe dhurata për fëmijë, për të rritur, do të përfshirë varësisht prej kohës në të cilën veç bohen, varet cila festë është. Ndërsa pjesën e dimrit më shumë orientohemi tek dhuratat. Pasi që është fund vet edhe komplet, na në fakt e definojmë si muaj i dhuratave. Për te aspektit komercial, Liridona dhe biznesi saj janë të përkushtuar edhe në aspektin social. Përmes një marrëveshje me sos fshatrat e fëmijëve, këtë vit, nga çdo pako e shitur është ndarë nga 1 euro donacion. Për të, dhuratat nuk janë vetëm produkte, ato janë mënyrë për të krijuar kujtime, për të shpërndarë lumturi dhe për të dhënë kontribut në shoqëri. Ne përmes dhuratave mundohemi me dërgu edhe emocione, me kriju kujtime të bukura. Ne jemi shumë të lumtur kur ne marrim suport nga klientët, duke na dërgu foto apo video që ne kemi arrit me përqu atë ndjenjen e lumturisë që ata veç kanë dashur me dhuru përmes dhuratave që i kanë bler tek ne. Ne si kompani, përpos shitjeve, jemi orientuar edhe në aspektin social.
këtë vetë kemi ba një marrëveshje me sos fshatrat e fëmijëve, ku ne kemi nda nga secila pako që klientët tonë kanë ble, ne kemi nda €1 për sos fshatrat. Historia e Lirdona Sabedinajt është dëshmi se kur pasioni, puna dhe zemra bashkohen, krijohen jo vetëm biznese të suksesshme, por edhe emocione që mbesin gjatë. Pjesa e fundit e emisionit si zakonisht përmbledh zhvillimet kryesore nga vendit e bota, duke nisur nga konferenca vjetore e doganave e deri tek informacioni për rritje më të madhe të ekonomisë amerikane në këtë fundvit. Qeveria e Kosovës ka marrë vendim që të ndajë nga €100 për fëmijët dhe pensionistët. Në njoftimin e tij në Facebook, kryeministri në detyrë Albin Kurti post qerash e ka akuzuar edhe opozitën për mosvotimin e buxhetit. A kanë qenë ato shtesa dhe vitin e kaluar? A kanë qenë edhe para vitit kaluar? Çdo herë para vitit të ri, kur kemi dimër e kemi festa, ne i gëzojmë më të moshuarit edhe fëmijët. Nuk ka asgjë të re në këtë aspekt. E re është qeverisja jonë, e cila do të vazhdojë edhe mandatin e tretë. Këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut ka pranuar një numër të madh ankesash nga qytetarët e Kosovës, të cilët raportojnë se faturat e energjisë elektrike për muajin dhjetor janë mbi 70%, me të larta krahasuar me muajin paraprak. Në reagimin e KLMD-s thuhet se një rritje e tillë është e pabesueshme, e pakuptueshme dhe e pajustifikueshme, sidomos duke marrë parasysh faktin se temperaturat mes dy muajve nuk kanë shënuar dallime të ngjashme, çka përjashton nevojën për rritje të konsumit të energjisë elektrike. KMLD-një shpreh po ashtu shqetësim të thellë për blerjen e energjisë elektrike me çmime të larta, kryesisht nga tregtarë serb dhe grek, si dhe për dyshimet e bazuara për korrupsion që përfshin ambasadorin Martin Berishaj dhe ministrin kujdesore Artane Rizvanulli. Dogana e Kosovës gjatë vitit 2025 ka mbledhur €1,968 milion, tha drejtori i këtij institucioni, Agron Lugaliu. Në konferencën për media të mërkurën tha se kjo shumë është €135 milion, më shumë se sa në vitin 2024 dhe €75 milion më shumë se sa në projekcionin e bërë në fillim të vitit 2025. Bilanci tregtare gjatë vitit 2025, ku Kosova gjatë këtij viti ka eksportuar mollra në vlerë €929 milion. Ekonomia në Shqipëri ka performuar më mirë në 3 mujorin e tretë të vitit, duke rritur ndikimin me 3,75% në periudhën korrekt-shtator, kulmin e sezonit turistik. Ndonë se sektori turistik është kthyer në një nga motorët më të rëndësishëm të ekonomisë, produktivitetin më të madh e ka dhënë rritja e pagave në administratë dhe taksat neto, të cilat sipas Instat dhanë një kontribut 1,68%. Pasuritë e paluajtshme, sektori i akomodimit, baret e restorantet si dhe ndërtimi dhanë ndikimin më të lartë të pagave pas administratës, duke u kthyer në faktor kryesor të rritjes ekonomike, me përkatësisht 0,5%, 0,62% dhe 0,48%. Ekonomia amerikane u rrit me shpejtësi gjatë 3 muajve deri në shtator, ndërsa shpenzimet e konsumatorëve dhe eksportet u rritën. Ekonomia më e madhe në botë u zgjerua me një normë vjetore prej 4,3%, nga 3,8% në 3 mujorin e mëparshëm. Kjo ishte më mirë se sa pritej dhe shënoi rritjen më të fortë në 2 vjet. Raporti, i cili ishte vonuar nga mbyllja e qeverisë amerikane, hedh dritë mbi një ekonomi që është goditur nga ndryshime dramatike në politikat tregtare dhe të imigracionit, si dhe inflacioni i vazhdueshëm dhe shkurtimit e shpenzimeve qeveritare, shkruan BBC. Kontratat e ardhshme të ajrit të tregtuara në New York janë rritur me gati 71% këtë vit, në rrugën e fitimit të tyre me të mirë vjetor në 46 vjet. Herën e fundit që ajri pati një vit kaq të fortë, Jimmy Carter ishte president. Një krizë po zhvilloi në lindjen e mesme. Inflacioni po rritej dhe Shtetet e Bashkuara ishin në mes të një krize energjetike. Sot tarifat po shtrëmbojnë tregtinë ndërkombëtare. Konflikti po ndjezet me luftën e Rusisë kundër Ukrainës. Ka pasur përshkallëzime midis Izraelit dhe Iranit dhe SBA-t po sekuestrojnë cisterna nafte në brigjet e Venezuelës. Në kohë pa sigurie, investitorët drejtohen drejt paruesave të sigurta si are.
A rikonsiderohet një investim elastik me investitorët që presin që metali verë të ruajë vlerën e tij në një krizë, nëse inflacioni rritet ose nëse monedha të bien në vlerë, shkruan CNN. Me emisionin e ardhshëm ritakohemi javën tjetër, por që në kalendar i bie takimi unë i radhës të jetë në vitin 2026. Pra, ne po e përmbyllim këtë vit këto me urimin që viti i ri të jetë më i mirë për secilin prej jush. Ju vazhdoni të qëndroni me www.kosovapress.com. Miru takofshim! Një emision ekskluziv Ky emision përkrahet nga Bira Belge, Install Engineering, Toni Kompani, Aeroklima,